Kriza energjetike e ajo ekonomike ka bërë që të shtrenjtohen edhe çmimi i druve në tërë Kosovën, por kampioni për çmimin më të lartë për një metër dru është komuna Gjilanit. Këta të fundit në tenderin për të furnizuar shkollat me këtë lëndë djegëse për ngroje, do të paguajnë hiç më pak se 93 euro. Gjatë qëndrimit të ekipit të RTV Dugagjini në Gjilan, udhëheqës të institucioneve lokale nuk kanë dashur të flasin për këtë çmim të lartë të druve. Ata na kanë orientuar të zyra prokurimit për të marrë detaje. Mirpo, në dokumentin shihet se komuna Gjilanit për të furnizuar shkollat me dru dhe pelet kanë dar 496.600 euro. Mirpo, sipas ofertës të vetme në këtë konkurs, kjo vlerë ka ndryshuar, ku tani kap shifrën e më shumë se gjysmë milioni euro, apo 587.760 euro. E për ndallim nga ky çmim që komuna do të paguaj, në tregun e druve në këtë qytet, çmimi dallon goxha shumë. E mbrapa kamerave në komunën e Gjilanit, shitësit e druve thonë se për një metër kub dru, minimumi është 50 euro, ndërsa maksimumi varion deri në 70 euro. E çmim të lartë, madje të papërballueshëm, e kanë quajtur opozita, të cilët po kërkojnë edhe anulimin e kësaj oferte nga ekzekutivi komunal. Absolutisht është e papranueshme një çmim i tillë për metër kub druve, kur kemi parasysh dhe jemi vetë dëshmitar të shitjes druve në treg, që çmimi është shumë më i vogël. Edhe kemi raste konkrete kur komuna të tjera për shembull kanë lidh kontrata të tilla, por kanë lidh me çmime shumë fish më të ulta se sa natë 3 euro. Pavësia menaxheriale prej praktikantësh që po mbizotron në komunë dhe pavësia për të qenë proaktiv, për të vepruar në kohë nga kjo qeverisje, rasti i blerjes së druve me një çmim astronomik prej 93 eurosh, që në fakt në raport me çmimin e tregut, komuna Gjilanit ka humbur mbi 250.000 euro. Reagim pati edhe nga ish kandidati pavarur për këtë komunë, Lulzim Bexhiti. Of, ajo është për gjithçka e lartë. Edhe për konstruksionin ndërtimor është e lartë. Do të thëmë për metër këpët nëse flasëm, ajo është edhe për landë drunore në konstruksion është e lartë, se lemë për landë djekse. Mu më lemë për shtypje se këto nuk i di që a thëmë a u bu me qëllim, apo nuk o është bu me qëllim, apo ka ngjelin kjo last minute. Komuna Vitis, që gjendet fare afër Gjilanit, për një metër kub dru, ka nënshkruar kontratën në vlerë prej 51 euro e 75 cent, që dallimi me atë të Gjilanit është rreth 40 euro për metër.